Por unë gjatë 2021-in, që është edhe viti i cili më dha mundësinë e fitimit të këtij çmimi, kam kaluar disa periudha delikate dhe të cilat më kanë sjellë shumë ndjesi, jo gjithmonë të mira, si për shembull dyshimi tek vetja, ndjenja e dështimit, e pasigurisë, frika. Por mendoj që në fund ditës është zgjedhja jon. Duam të kapërcejm këto frikra, duam të mos dorëzohemi, e duam aq shumë punën dhe veten sa të vazhdojmë përpara.